Gata și nălor atâte și cum sunt de rume, dumneavoastră și două, hobalt, cobalt. O să vă dăvi două, două de urză, ce-am și talut. Rup, jam si dar, ikse qujmë, ta të të shtar. Jo, përshëndetje, qa buci ka lut, mirë se ardhët me një video 3. Unë jam Sigi këtu edhe sot janari këtu në Skin Club. Sot vendosim dhe bojmë do battle cases këtu në Skin Club. Do e shofim se që përna hitës. Nëse jeni të ri në kanalin dhe si gjithë, mos haroni me bo like, comment, subscribe. Kështu që e keni linkun e parë në description, fitoni 10% spritje në Skin Club. Jemi këtu tek battles, si kemi disa battles këtu që do e bojme, të shofim të që e kom ma shumë rënda. Ose tek e fundit do e qelim në jase. Se video në kalume nuk kom dole e shumë. Dhe i dik, 276 një diko qëta. Kushka i e? Okej, a tek qëri më pofitën apo jo? Okej, 200 dolar. E upe. E upe. Njaja, s'ka shant. E ras kini dëpt. E ras kini dëpt, hadhe imi qëtë 218. Are 218, ta përvojnë Sigi fëpatin. Nën herë kam hupë këndër qëti, ha? Nën herë qëna. Dhe shofim që tash. Shpër njëta. E fitoha. E fundit, fundit, e fitoha. S'kam dollë shumë në një qëta lejqës atë. Bari lesë qëtoj në ta pas. Këta fitu që këta. Fitoj janë i pesë shumë. Ara që e një si pak kejta, mos i kemi hinja, bëti ka pak. Kejtë qëtu ka pak. Vëdej, se na normal jemi të vazhdu me barrel cases, po përpërbojmë fotën s'kovër e leshtë, si që që terminal mood. Qa kjo? Nuk i di qa është kjo terminal mood, zero prish i shkallë, që i më boli panik. Jo. Nuk isha aprovu që si senë njerës. Atë që të si avlenë sa është që kjo që të aprish dhe më dhe në kejtë. E që të mu i bime një. Qa për shëf, ta donë a arabe bruto? Ta donë? Ma s'ka shmorë level 70, ha? Ha? Fitova, fitova. Bukur, bukur. Një të shënë të promletë, okej. Dhe të mi bono. Të sënë hina qëta. Arimi që të Candyman. Këtë që tre gjithë janë, a? Tre ka kanë. Ta ne dy të fundit janë kështë të shumë.
Ollim të pide ata ollim së di, ndoko si i prishtesh. A mirë se piheq. A të më repetone sen? Ta është puna ta është. Dyko të gjash ronde. Fitu marë nëjë sen të mira jo? A vërë i lesht? $400 aty të shikoj se ndërua me 2 e fitua Hobalt, Cobalt. O zot e fitua. Fitua dorëzot. $89.76. GG. Kjo ke Qëtu ke look si pa vlog. Ok. Are jemi palim veç pak. Ah, sa da është hiq. Oh. Si jam lejme me i këtës. Që me thonë 7 ronda nuk janë shumë, a vete. Apo oke, hajde pojim qëtë, pojim 4 terrorist. Putja bujt bota, le ta pravojmë fatin, qa po fitojmë. Okej, edhe 4 runda, tash nuk e di që është që shtek. A s'ka morë një skin të fort, ta. A ne e fitu një skin të fort. A ne e fitu, dy skinat të fort, ta. Okej, dy skinat të fort, ta e kemi. Të ka një veç. Na do të fitu. Double baby. Double. Gigia. Ara vele ta provojmë që vesh tintash terrorist. Ah, hopëm. Hopëm. Oho, hop hop. Si dihet? Si dihet? Hop hop, si dihet? Me allo, nice, si ket na prish, bruda. Që të më nëjë s'kim pak ma shtrejnë që anë do të dumë dëllar? Ok, që ke close. Ok, e kësim pak rezultatën, e kësim. Dhe fundi është 323.98 cecili GG. Hop, pa vlak, hop. Oke, qëra, shpesot që ka bëllë që këtë video. Kemi fitu këtë Handwrapped Cobalt Skullcin. Falemderit shumë, ju do atë e për shqiminimi dërë në video nashëm. Peace.